Media në fushatën elektorale, 10 turpe që i dim, por nuk i themi. Nga Roland Qafoku. Vera e re në fuqinë e vjetër. Zgjedhjet e 10 parlamentare të postkomunizmit që do zhvillohen me 25 prill, po sjellin jo pak veçori për median shqiptare. Në ditë të zakonshme, media punon non-stop, punon çdo sekond, çdo minutë, çdo orë, çdo ditë e çdo muaj të vitit. Por ama, në fushat, media punon edhe 25 orë në ditë. Është një betejë mes medias së re dhe asaj tradicionale që kanë nxjerrë në pah jo vetëm disa karakteristika, por edhe disa mëkate. Më saktë, disa turpe që edhe pse i dim dhe nuk i themi mes nesh, nuk i bëjmë publike. Ato nisin nga pozicionimi sinologore në mbështetje ose armiqësi me partitë politike, e deri te raportet me median sociale, e deri te përdorimi politik i gazetarëve. Kjo fushat ka lënë pas në kohë edhe vetë gazetarët gjithashtu, që në kushtet e reja, disa janë tallazuar duke mos u marrë me perfeksionimin e perfeksionit. Por, në turavrapin e shumicës së gazetarëve që nuk synon pasqyrimin e fushatës duke shkuar në terren, por që e kanë kthyer në synim të vetëm kapjen dhe drejtimin e një emisioni. Është një garë e edhshme që e ka dëmtuar shumë median dhe gazetarin po ashtu, deri në atë farë mënyre saqë sot politikanët diktojnë gjithçka. Por kjo fushat ka nxjerrë zbuluar edhe prapambetjen e politikanëve që ende nuk e kuptojnë se media është transformuar më shpejt se sa mendohej, duke i lënë pas në mentalitetin e tyre të vjetruar. Ti marrim me radhë. E para, media më ndarë se kur me PS-n dhe PT-n. Kur nuk do ta kishin parashikuar që pas 30 viteve nga rrëzimi i komunizmit, media shqiptare të ishte kaq e pozicionuar. Sa po hap televizorin dhe fikson një stacion, e merr me mend dhe e di se çfarë do të thotë. Sa po dëgjon një gazetar apo analist në një emision, e merr me mend se kë parti do të mbështesë dhe sa po klikon një portal, e ke shumë të sigurt se çfarë pikë vështrimi të lajmit do të ketë. Vërtet, në këtë fushë kemi Partinë Socialiste nga njëra anë dhe Partinë Demokratike dhe aleatët e saj në anën tjetër. Por njëkohësisht, ne kemi edhe gazetarët që mbështesin PS-n dhe nga ana tjetër, gazetarë që mbështesin PD-n dhe aleatët e saj. Të gjithë ngjajnë si të vendosur në llogore. Ai sa arrin të kuptosh qartë fare madje, edhe se për kë do të votojnë ata. Pak apo as pak ka gazetarë dhe analistë që nuk janë të pozicionuar. Këto zgjedhje e nxorrën shumicën zbuluar. E dyta, media portaleve më e fortë se ajo televizive. Në Shqipërinë me 2.8 milion banor, funksionojnë 800 portale. Pra, pak më shumë se në çdo 3000 shqiptar ka një portal. Ndoshta jemi në vendet me numrin më të madh të portaleve për banor. Në vitet e fundit mund të quhet se vendi ynë është pushtuar nga portalomania. Shumica e shqiptarëve u është mbushur mendja se me një portal ata mund të jenë dikushi, mund të bëhen faktor e madje mund të ndikojnë edhe në politik. Gazetar ose jo, i madh dhe i vogël, i arsimuar apo i parsimuar, me para apo pa para, të gjithë janë sulur drejt hapjes së një portali në të cilin nuk ka rëndësi se çfarë shkruan. Një pjesë e shfrytëzojnë për vendosje gjopash, një pjesë se po krijojnë pushtet dhe një pjesë për të kapur ndonjë gjë. Një panoram që të bën të ndihesh keq nëse si gazetar ke të vetmin synim të bësh gazetari. Prandaj, sot në Shqipëri vërtet ka shumë portale, por s'ka profesionalizëm. Ka shumë lajme, por shumë pak të vërteta. Edhe kur një portal bën opozitën e qeverisë, ajo është thjesht një opozitë militante, pa rregullat bazë të gazetarisë, dhe është e shoqëruar me parimin vishja se i kemi armiq. Ajo që veçohet është se gazetat tradicionale janë drejtshuarjes dhe se vetë portalet e këtyre gazetave janë më të forta se sa versioni print. Po tani që jemi në fushatën elektorale, portalet sërish janë në ofensiv. Është një kaotizëm që nuk kupton se cila forcë politike mbështetet dhe pse e mbështet. Më pas vjen Facebooku dhe Instagrami që janë përmbytur nga lajmet e fushatës. Disa portale publikojnë një lajm në versionin e tyre. Disa kanë tituj që nuk kanë asnjë rregull bazë të gazetarisë dhe vërtet janë për studim shkencor. Dhe të tjera akoma janë për studime ndërkombëtare që edhe vetë World Wide Web do çuditej. E treta, betejë e shikimeve në real time. Sapo Edi Rama dhe Lulzim Basha nisin një aktivitet të fushatës, ndjekësit më shumë e kanë mendjen jo te ajo që do thonë dhe atë që ndodh, por te shikueshmëria. Në cep të ekranit që transmetohet në televizion, por edhe në ekranin e Facebookut, shfaqet versioni real time dhe aty shikueshmëria nuk gënjen. Pikërisht këtu nis betejë se secili ka shikueshmërinë më të lartë, Rama apo Basha. Vërtet, YouTube dhe Facebook nuk gënjejnë, por marifetshin shqiptar janë në punë. Së pari, ata angazhojnë me urdhër partie të shtypin butonin like. Ata që janë super të apasionuar mund të shtypin edhe butonin zemër e kuqe, ndërsa të tjerë që njohin akoma më mirë këtë teknik bëjnë share në disa faqe fantasma, pamjen ku del shefi i tyre dhe fap, shikueshmëria rritet. Por, nëse shikon faqet nga ku janë bërë share,
të rezulton se janë diku në Indi e deri në Kinë. Kjo është për të qeshur dhe për të qarë. Është betejë më idiote e shikueshmërisë. E katërta, media është në fushat, por jo në terren. Ka nikur ato kohë kur gazetari bënte realisht punën e gazetarit. Si një gazetar me afro 25 vjet përvojë, më duken kujtime aq të bukura, por aq të largëta, që kur niste fushata zgjedhore, bëhej një përgatitje tepër e veçantë. Në fillim, stafi bënte mbledhjen më të rëndësishme të vitit. Për sa kohë do të ishte fushata, gazetarët nuk ishin më të sektorizuar. I binte që edhe një gazetar i sektorit të sportit do angazhohej me fushatën, të tjerët po e po. Ndaheshin detyrat për çdo parti, sigurohej agjenda e partive dhe caktoheshin edhe gazetarët që do të mbulonin ata. Fotografët dhe kameramanët që do ndiqnin aktivitetet e tyre nga Vermoshi deri në Konispol. Gazetarët e rinj që e lexojnë këtë pasazh, u duket sikur bëhet fjalë për disa UFO që po bëjnë xhiro këtej nga toka. Jo, ka qenë brezi ynë i gazetarëve që kështu punonte dhe kjo ishte mëse normale. Ky stil tashmë është përmbysur. Në televizione çdo gjë vjen e gatshme. E filmuar, e montuar dhe transmetimet live janë me regji qendrore të vetë politikanëve. Vërtet media është në fushat, por gazetarët janë në zyrë dhe jo në terren. Askush nuk lëviz nga zyra, por ama të gjithë shkruajnë dhe publikojnë për fushatën. Në fakt çdo gjë është kjo, vetëm gazetari nuk është. Dhe ne gazetarët me përvojë, na duket vetja jo vetëm të lashtë dhe nuk kemi lidhje me këtë realitet, por si ata gjyshët që tregojnë përrallat nipit. Na ishte një herë një fushat zgjedhore dhe ne që shkonim cep më cep të Shqipërisë. E pesta, fushata po bëhet në studiot e emisioneve televizive. Megjithatë, në terren jo, por në studio po. Gazetarët janë stacionuar në studiot me kondicioner dhe të ftuar që diskutojnë dhe debatojnë aty janë realisht fushata reale. Ata që nuk e njohin këtë teknik, duhet ta dinë se sa luftë më e fortë në fushat bëhet për të ftuarit në studio. Politikanët kanë shumë dëshirë të jenë në studio televizive, por ata tani ndjehen të përgëdhelur sepse ka aq shumë televizione, studio dhe emisione, saqë nuk e kanë fare problem ftesën. Dikur, kur ftohej një politikan në studio, ai e merrte për një nder të madh që i kishte bërë. Jo pak herë jam vënë në pozitë të vështirë nga falenderimet e tepruara të politikanëve në kësi rastesh afër një dekade më parë. Më kujtohet një deputet i sapo zgjedhur, të cilin e kishim ftuar në një nga studiot televizive, i cili u egzaltua aq shumë saqë sapo mbaroi intervista, porositi si dhuratë për secilin pjesëtar të stafit nga një palë këpucë për të cilat nisi të pyes gazetarët me numrat e këmbëve. U qetësuam vetëm kur ja shpjeguam se kjo gjë nuk funksiononte kështu dhe se ftesa e një gazetari në studio nuk ishte dhuratë, por pjesë e punës së tij. Po tani kemi anën e kundërt. Politikanët as duan t'ja dinë se i fton apo jo. Nëse nuk i fton ti, ka plot të tjerë që i ftojnë. Çdo politikan e ka të sigurt se do ta ftojnë në emisione. Në çdo televizion ka mesatarisht 4 apo 5 emisione që nisin në mëngjes dhe përfundojnë në mbrëmje vonë. Nëse këtë e shumëzon me rreth 50 televizione që janë në vend, janë pra 250 emisione që janë të gatshëm të ftojnë nga kandidati më i parëndësishëm për deputet i partisë më të parëndësishme e deri te presidenti i Republikës. E keni vënë re? Të gjithu janë sulur televizioneve dhe të gjithu janë sulur emisioneve. Madje politikanët tashmë po ftohen edhe në spektakle humori, dhe pse aty të bëjnë për të qarë. Realisht, fushata është pikërisht në studio televizive. E gjashta, çdo gazetar një emision për të vënë duart në kokë. Ka një mani në median shqiptare në 2-3 vitet e fundit. Tani, në fushat kjo është bërë edhe më e theksuar. Çdo gazetar i mundshëm është jo vetëm i gatshëm, por e ka synim të karrierës së vet të ketë një emision të mundshëm në një televizion të mundshëm. Është e trishtueshme se karriera e gazetarëve në median shqiptare është kaq e deformuar. Kulmi është kur disa reporterë shumë të mirë terreni kanë lënë mikrofonin dhe janë stacionuar në studio. Pse? Pikërisht për të drejtuar një emision? Nuk po merren me aftësinë e veçantë të tyre për të kapur këtë pozicion. Por më shqetëson shumë fakti që ata kanë braktisur atë që dinë të bëjnë më mirë dhe që për këtë vlerësohen më shumë, raportimin e lajmit nga terreni. Por ata besojnë se është arritje e madhe në karrierën e tyre kapja një emisioni në studio. Kjo rendje është forma më e dëmshme që i bëhet profesionit. Është një rendje që pavarësisht se çfarë bën dhe çfarë sjell, çdo gazetar të ketë emisionin e vet. Gati si mania e bareve dhe kafeneve në fillim të viteve 90 në Tiranë, saqë mjeshtri i Batutës, i paruari Kiço Blushi, nxorën atë kohë shprehjen lapidare. Gjysma e shqiptarëve bëjnë kafe dhe gjysma e shqiptarëve pinë kafe. Që mund ta përshtasim, gjysma e gazetarëve bëjnë emisione dhe gjysma e gazetarëve shikojnë emisione. Aktualisht, në media është edhe më e theksuar. Nëse do kishin mundësinë, çdo gazetar do të kishte emisionin e vet. Kjo është për të qartë dhe për të qeshur. Vërtet në Shqipëri ka disa gazetarë që kanë me më shumë se një dekadë që trajtojnë emisione politike, por shumica e tyre kanë një karrierë mbi supe në media, kanë startuar dhe kanë një përvojë të madhe si reporter, veçanërisht në atë të shkruar.
Kanë drejtuar gazeta dhe newsroome në televizione, kanë shkruar analiza dhe shkrime pa përmendur që kanë botuar libra e kanë bërë studime të ndryshme. Dhe pas gjithë kësaj karriere, është mos e normali të drejtojnë një emision politik. Dikush mund të vërejë që emisione politike drejton edhe ndonjë që nuk ka bërë më shumë se speakeren dhe nuk e njeh se çfarë është terreni. Po, por këta lloj nuk janë modeli më i mirë. Modeli më i mirë janë ata që i kanë dhënë më shumë gazetarisë, jo ata që i kanë marrë më shumë asaj. Kështu që gazetarët që drejtojnë një emision politik vetëm se njohin një politikan të fortë tek PS apo tek PD që i mbështet, kjo është shenjë degradimi të profesionit të tyre. Për të mos kaluar tek ata që drejtojnë emisione politike, pa qenë asnjë ditë gazetar, por se ka arritur kësaj duke i gjetur anën shefit të televizionit. Ironia e emisioneve të tilla inflacioniste arriti kulmin kur një ditë, në një televizion të rëndësishëm, një politikan ishte i ftuar brenda ditës në 3 emisione të ndryshme. Kjo nuk është vetëm e tepërt. Kjo është e turpshme dhe skandaloze për nivelin e medias. Sigurisht, këtu fajtorë nuk janë gazetarët dhe moderatorët e emisioneve, por drejtuesit e televizioneve që nuk kanë kulturën minimale të mënyrës se si bëhet televizioni dhe se si funksionon media. E shtata, preferencat e vetë partive për mediat. Ka e shumë televizione dhe portale sa që në një farë mënyre, politikanët kanë një të drejtë të kenë një lloj selektimi për atje ku shkojnë dhe me kë gazetar do realizojnë intervistën apo emisionin. Por në vend që të ndodhte kjo, në median tonë po ndodh një çudi. Politikanë që çuditërisht janë kryesisht të opozitës, janë pikërisht ata që selektojnë se ku mund të japin intervistë. Në mentalitetin e tyre mjafton të jenë prezent në 2 televizionet më të mëdha apo kombëtare dhe të tjerët nuk u ndjen shumë. Kjo është mungesë e hapur profesionalizmi, por edhe një mungesë vizioni. Por unë do ta quaja dritë shkurtësi, edhe nga stafi që është pak të thuash mizerabël. Një politikan opozitar është i destinuar të shkojë edhe në një media që ndiqet shumë, por edhe në një media që ndiqet pak, edhe të një gazetar i vjetër dhe me eksperiencë, por edhe të një gazetar i ri. Ai duhet të shkojë edhe tek një media që e mbështet, por edhe tek një që e ka kundërshtar. Vetëm kështu ai fiton audiencë dhe vëmendje, duke rritur rrethin e atyre që e ndjekin. Disa politikan jo vetëm që nuk e njohin këtë teknikë komunikimi, por arrin deri atje sa të shpërfillin çdo gjë tjetër që nuk është në preferencat e tyre politike, në shijet e tyre pa shije dhe në marrëdhëniet e tyre personale. Këtu rol kanë sigurisht edhe specialistët e komunikimit politik të partive, që ose nuk e kanë haberin në këtë punë, ose shefat politik nuk i dëgjojnë fare ata. Është thjesht një komunikim oriental i hedhur në kosh. E teta, KQZ dhe mediat. Tashmë është krijuar një përvojë për mediat në fushatat elektorale. Dikur, asnjë bëhej fjalë që një televizion të kishte detyrim një kohë të caktuar për forcat politike. Tashmë kjo është e sankcionuar dhe për këtë, KQZ ka meritën e veçantë. Më kujtohet se shumë vite më parë, kur u bë matja e parë televizive në një fushatë zgjedhore, rezultoi se disa televizione u kishin dhënë 0 minuta partive që nuk i mbështesnin. Sot, kjo është për të qeshur dhe është pozitiv fakti që të gjithë gazetarët këto ditë më shumë kanë merak kohën që do të vënë në dispozicion të partive se sa e curinë e fushatës. Janë në një garë se cili do të jetë më i saktë me dhënien e kohës partive respektive në fushatë. Është një arritje jo e vogël kjo, pavarësisht se në pamje të parë duket si e parëndësishme, sepse është e normalizuar tani. Megjithatë, ka ende ndonjë media që nuk do t'ja di shumë për këtë gjë që tregon prapambetje dhe as pak profesionalizëm. Për të mos shkuar tek portalet, një pjesë të cilëve as që kanë në agjend që duhet të publikojnë lajme për të gjitha forcat politike sipas rregullit të kohës dhe numrit të lajmeve. E nënta, media e analistëve dhe jo e reporterëve. Sot analisti në Shqipëri është kthyer në një institucion, madje duke lënë në hije edhe reporterin. Nuk ndodh kjo as në një vend të botës. Fared Zakaria është padyshim një nga analistët më të mirë të SBA-s. Drejtues i revistës prestigjioze Newsweek për shumë vite, ai është edhe analist në CNN për çështje politike, lokale dhe ndërkombëtare dhe për këtë është shumë i vlerësuar. Por ama, edhe më shumë i vlerësuar se Fared Zakaria në SBA është Christian Amarpour, reporteri e luftës po e CNN që raporton nga çdo konflikt. Shtëpia e saj ka edhe muzeun personal në të cilin janë të vendosur objekte nga çdo vend që ajo ka raportuar, madje edhe nga Shqipëria e vitit 1997. E po këtu në Shqipëri, ky raport është përmbysur. Këtu, edhe dikush që nuk ka punuar asnjë ditë në media, mund të vetë shpallet analist dhe vetëm se flet në një televizion kombëtar, krekoset se kush e di se çfarë është. Ore zotri, nisi këtë punë nga hiçi. Bëj disa vite reporterin atje ku është rreziku. Pastaj bëj redaktorin dhe drejtoj disa reporter. Pastaj akoma drejton ndonjë redaksi gazete apo newsroom lajmesh. Dhe pasi ke kaluar dekada me këtë punë, bëhu edhe analist po të duash. Por ama, kalon nga këto shtigje që të bëjnë gazetar, sepse nga hiçi në analist është një përmbysje e këtij profesionit ton, saqë ky fenomen është bërë për studim shkencor.
fakti që të mbështet dikush apo partia nuk do të thotë që e ke atë profesion. E 10, lamtumir print në fushat. Mbreti i medias, shtypi i shkruar, ka kohë që ka vdekur. Disa testata ende sforcohen të jenë në treg, por edhe fuqia e tyre ka rënë ndjeshëm. Lajme që portalet i nxjerrin në mëngjes nuk vlen fare që të jenë edhe në mëngjesin tjetër në versionin print, vetëm e vetëm se ti vazhdon të këmbgulësh se e gazetë e madhe. Të gjithë duhet të falenderojmë Bashkim Hoxhën që është pikërisht ai autori dhe që i mban ende në këmbë. Nëse Bashkimi nuk do t'i lexonte më, jam i sigurt që as këto gazeta nuk do të ekzistonin as formalisht. Por plaku i mëngjesit që prej 24 vjetësh ka durimin të bëjë të njëjtën gjë me kohë për të lexuar e është kthyer në një arkeolog mediatik që çuditërisht na krijon perceptimin sikur po vë në funksion Koloseun dhe piramidën e Keopsit. Pyetja ime është, a ka ndonjë politikan që ka merak që të dalë në faqen e parë të një gazete? Nëse po, ai dhe stafi i tij ka mbetur prapa. Është thjesht një fosile. Vetë gazetarët nuk blenë më gazeta, e jo më lexuesit. iPhone-i në dorë është telefon, gazetë, televizion, kamera, aparat fotografik dhe gjithçka, dhe askujt nuk janë ndjem për printin. Dikur vërtet ishte ndryshe, por teknologjia ka ndryshuar aq shumë dhe në kohë të shpejtë, saqë edhe ata që e shpikën nuk e dinin se ç'po bënin. Por tani një gazetë në letër është thjesht harxhimi kot letre e boje dhe energji gazetarësh që për hir të së vërtetës kanë mbetur shumë pak. Ata që vazhdojnë të punojnë në gazeta janë të fundit e mohikanëve të medias. Ajo që vlen dhe mbetet aty janë vetëm analizat ekskluzive. Vetëm për to kanë gazetat vlerë. Të tjera, vështirë është të sforcoheshin bashkë. Kur sot në SBA, Britania e qetë, testatat që kanë bërë histori nuk ekzistojnë më, çdo mund të bëjnë ato në Shqipëri. Përgjigja është afërmend.